Një nga tenderat e kryer së fundmi nga Bashkia e Qytetit Bregdetar ka pasur si objekt shërbimin e pastrimit të njësisë administrative Ishëm. Referuar dokumentacionit përkatës, në garë kanë marrë pjesë 4 kompani. Firma që është pallur fituese ka ofruar vlerën prej 52.292.000 lekë të rinj pa TVSH ose rreth 627 milion lekë të vjetër me TVSH. Në krahasime të tjerat në garë, kjo shumë është dyfish më e lartë se sa e dy prej kompanive pjesëmarrëse nga 4 në total. Pra janë skualifikuar dy kompani që kanë ofruar vlerë më të vogël se sa fituesja. Nëse bëjmë llogaritje dhe krahasimet me fondin limit të tenderit, vjet re se vlera fituese është pothuajse e njëjtë me një diferencë të vogël me të. E shprehur në përqindje, vlera fituese është sa 93.72% e fondit limit. Në përfundim, Bashkia Durrës i ka dhënë 627 milion lek firmës që ofroi më shumë për pastrimin e njësisë administrative Ishëm me një kozgjatje të kontratës prej 48 muajsh.